Përshëndetje nëzënës të dashër. Sot për ju kam pregadit një njësimë simore në Lëndën një rio dhe natyra. Do punoj me librat bazë, hap një librat faqe 68. Njësia mësimore më bën titullin Organizmat një qelizor dhe shumë qelizor. Rezultatet e pritura për njësin mësimore janë tregon organizmat një qelizor dhe shumë qelizor, dalon organizmat një qelizor dhe organizmat shumë qelizor. Fjalët kyqe, organizmat një qelizor, organizma shumë qelizor, papuqorja, alga, bërët koca, ketre. Organizmat një qelizor dhe shumë qelizor. Kur i shikojmë qenjet e gjalla, bimët, shtazët dhe njerion, do të vërejmë shumë gjajshmëri, por edhe mjaft dallime. Bimët dhe shtazët dallojnë nga forma e trupit, madhësia, mënyra jetesës, vendi ku jetojnë e të tjera. Pra, si që shini, në foton A janë bimët drunore, ndërsa në foton B janë bimët barishtore. Pra, shihet, kanë madhësi dhe vendi jetesës dallon. Pra, qenjet e gjalla, bimët dhe shtazët kanë mjaft ngjajshmëri jetësore, si që janë lëvizja, ushqimi, frymarrja, shumimi e të tjera. Nëse shikoni me mikroskop qelizën bimore të shtazëve apo të njeriut, do të vëreni numër të madh të tyre që tregojnë se bimët, shtazët dhe njeriu trupin e kanë të ndërtuar nga një numër shumë i madh i qelizash. Numër i madh qelizash. Meqë bimët, shtazët dhe njeriu janë të ndërtuar nga një numër shumë i madh qelizash, me një fjalë i quajmë organizma shumë qelizor. Pra, keni bretkosën, ketren, në fotografi. Gjatë shikimit pra me mikroskop të pikës së ujit të marrë nga këneta, do të vërejmë organizma të ngjajshëm me formën e papuqorës, që ndryshe quhet papuqora. Përveç papuqorës, do të vëreni edhe disa bimë të emta, që quhen alga, trupi të cilave është i ndërtuar vetëm nga një qeliz. Prandaj, papuqorët dhe disa alga i quajmë organizma një qelizor. Organizmat një qelizor, një foto e algave. Organizma shumë qelizor, kemi qelizën bimore dhe qelizën shtazore. Pra si që dini, tek organizma shumë qelizor, pra trupi i tyre është i përbërë nga shumë qeliza, pra ndaj edhe kanë emrin qelizat, organizma shumë qelizor, ndërsa tek organizmat një qelizor, pra si që thamë edhe më herët, janë të ndërtuar vetëm nga një qeliz, pra ndaj edhe kanë emrin organizma një qelizor. Pyetje, pse i quajmë organizma një qelizor dhe shumë qelizor? Tregoni dallimet mes organizmave një qelizor dhe shumë qelizor. Pra, si që thamë edhe më herët, i quajmë organizma një qelizor për shkak se përbëhen vetëm nga një qeliz, ndërsa shumë qelizor i quajmë për shkak se trupi tyre është i ndërtuar nga shumë qeliza, pra ndaj edhe kanë emrin organizma shumë qelizor. Detyrë shtëpia. Lexon tekstin dhe shënon në fletore fjalët e reja që keni mësuar. Plotësoni fjalët që mungojnë në faqen 69. Plotësoni fletoren e punës në faqen 30. Nëzënës të dashur, faleminderit për vëmendjen, miru pafshim.